Kancelarja gjermane Angela Merkel shkaktoi stuhi në media kur tha se Evropa nuk mund të llogarisë më në Shtetet e Bashkuara dhe se duhet të marrë fatin e saj në duart e vetëm. Çfarë do të thotë kjo për aleancën trans-atlantike dhe a mund t'ja dalë Bashkimi Evropian I vetëm? Shikues të nderuar, përshëndetje nga Praga. Mirë se vini edhe në një edicion të ekspozes magazinës së përjavshme televizive të radios Evropa e Lirë. Angela Merkel vuri në dyshim qëndrueshmërinë e aleancës transatlantike, e cila ruajti paqen në Evropë për plot 70 vjet. Merkel foli pak ditë pasi liderët evropian dhe presidenti amerikan Donald Trump shfaqën dallime të thella në takimin e NATO-s dhe të G7-s. Und die Zeiten, in denen wir uns auf andere Kohrat kur mund të mbështeteshin plotësisht të tjerët kanë kaluar deri në një farmase. Këtë e kam parë në ditët e fundit dhe mund të them se ne, evropianët, duhet vërtet të marrim fatin ton në duart tona. Një qëndrim i tillë I shprehur nga një grua e fortë që vlerësohet si shtyllë e Bashkimit Evropian u shndrua në kryetituj të mediave botërore. Një ndryshim potencialisht sizmik, shkroi New York Times. Një kapitull I ri në marrëdhëniet SBA Evropë, tha në Washington Post. Trump nuk u zmbraps dhe vazhdoi luftën e fjalëve duke kritikuar direkt Berlinin për politika të këqija të tregtisë dhe shpenzimeve. Kemi deficit masiv tregtar me Gjermaninë, plus ajo paguan shumë pak se sa duhet për NATO-n dhe ushtrinë. Shumë keq për SBA-n, kjo do të ndryshoj, tha Trump përmes një postimi në Twitter. Kujtojmë se në takimin e G7-s apo grupit të vendeve më të industrializuara, Trump dhe liderët evropian nuk janë pajtuar për çështje si marrëveshja e Parisit për klimën dhe kriza me refugjat, por dy palët kanë mos marrëveshje edhe për buxhetin e NATO-s. Trump përsërit vazhdimisht se aleatët nuk paguajnë sa duhet për mbrojtjen. Në takimin e NATO-s ai nuk ka shprehur mbështetje për artikullin 5 që parashë mbrojtjen kolektive. Trump po ashtu është kundër shumë marrëveshjeve për tregti të lirë me BE-n, ndërsa vënë në dyshim edhe vetë vlerat e bllokut. Disa kanë vlerësuar situatën si pikëthesë në aleancën transatlantike, të tjerë vetëm si retorik të tensionuar fjalësh. Analisti Eri Gordi, profesor në Kolegjin Universitar të Londrës, duke folur për ekspozen, I jep të drejt qëndrimit të kancelarës Merkel. Mendoj se Trump I zhgënjeu liderët politik evropian, sidomos në takimin e NATO-s, ku tregoi mungesë përkushtimi dhe mungesë mirëkuptimi për operacionet e NATO-s. Kjo u shoqërua edhe me kërcënimet për tërheqjen nga marrëveshja e Parisit për klimën. Andaj, mendoj se zonja Merkel ka nxjerrë një konstatim të arsyeshëm se Shtetet e Bashkuara së paku tash për tash nuk janë partneri besueshëm dhe se opsioni vetëm I hapur është të bëhen përpjekje për të ndjekur vetëm synimet që më parë kanë qenë të përbashkëta për të dyja anët e Atlantikut. Por si mund ta shpallë Evropa kushtimisht thënë pavarësinë kur Shtetet e Bashkuara janë ekonomia më e madhe në botë, ndërsa ushtria e tyre është jetike për sigurinë evropiane. Analisti Gordi shpjegon. Është ndoshta egzagerim të thuhet se Evropa po shpallë pavarësinë. Ajo që po përpiqet të bëjë Merkel dhe disa udhëheqës të tjerë evropian është përballja me një situatë të përkohshme, së paku kështu shpreson secili. Gjatë disa muajve të kaluar dhe me gjasë gjatë disa muajve të arshëm, Shtetet e Bashkuara në parim nuk kanë qeveri. Mendoj se Donald Trump do të mësoj të bëjë punën që ka marrë, edhe pse kjo nuk është shumë e mundshme, ose ai do të jap dorëheqje, ose do të largohet nga zyra. Më pas do të jetë mundur të nisë marrëveshje përsëri, por mendoj se politikanët ndërkombëtar I kanë bërë vlerësimet në mënyrë korrekte, se Shtetet e Bashkuara nën Donald Trumpin janë partneri paqëndrueshëm, I paparashikueshëm dhe I pabesueshëm. Gazeta Financial Times me gjitha të ka dalë me një vlerësim tjetër, si pasaj është gabim të lejohet që 4 muaj të presidencës Trump të hedhin në dyshim aleancën transatlantike, që ka ruajtur paqen në Evropë me dekada. Është e lehtë të fajsohet presidenti Trump për situatën, por pavarësisht formulimit të kujdesshëm, Merkel ka vepruar në mënyrë të papërgjegjshme.
duke bërë deklarata që kërcënojnë të azirojnë një qarje të rëzikshme në aleancën atlantike në një qarje të përhershme, ka shkruar Financial Times. Shumë vëzhgues thonë se Merkel e di se Evropa nuk mund t'ja dalë vetme, por se ajo është në prag të zgjedhjeve dhe duhet të ndjek një agjendë më pro-evropiane. Merkel duhet të bindë disi votuesi gjermanë se rritja shpenzimeve për mbrojtjen është në interes të tyre dhe jo përgjigje ndaj Trumpit, ka shkruar gazeta Washington Post. Siguria në Evropë është kryesisht në duart e NATO-s dhe me largimin e Britanisë nga Bashkimi Evropian, kjo varësi do të rritet pasi bloku do të mbetet me vetëm një fuqi ushtarake, Francën. Një gjë e tillë do ta vështirësonte pastaj përballjen me agresionin në Rus. Rusia me në krye Vladimir Putinin ndëron për një perëndim të përçar. Shikues të nderuar, me kaq që mbyllim këtë edicion të ekspozes. Vazhdoni të na përcillni edhe në faqen tonë të internetit evropailir.org si dhe në rrjetet sociale Facebook dhe Twitter. Fare në fund ju kujtoj se ekspozen mund të ndiqni çdo të premte në orën 20 dhe në televizionin Dukagjini. Faleminderit që na ndoqët, mirëmbeçje.